E leqikus të ndëruar, këto afer me kam edhe një personaj tjetër i cili s'ka punë që zbën, grafist, piktor, e shumë me rata i dhe të nga tregon vetë këtu, e kam afer me Burhan Ahmetin. Burhan, mirë se erdhe në emisionin tim. Edhe mirë se erdhëm ne në qytetin tënd. Mirë se erdhët, faleminderit për vizitën e këtil, pak më ndryshe se sa tjerët. Në fakt është knatësi të jemi pjesë e emisionit tuaj, bashkë me gjithë këto artistë qërë, krijues apo personalitetet e quara të qytetit tonë, cilët bashkarisht mundohemi që t'i japim një larmani pak më ndryshe Gostivarit. Më thuj, sa e vlerëson punën tënde Gostivari? Fakt dihet se çdo piknisje, çdo artisti dihet se i ka zanafillat nga ai qytet, nga vendlindja. Normalisht hapat e parë kemi bërë po në këtë vendlindje. Edhe jashtëzakonisht jemi mirëpritur, jemi përkrahur nga bashkëqytetarët tanë, si dhe vazhdojnë ajo përkraje të jetë akoma edhe më shumë, sidomos kur jemi pjesë e eventeve jashtë vendit. Po t'i shdanë mundësia të ndrysh Gostivarin me ndonjë qytet tjetër, me cilin qytet vi kishe ndru? Në fakt do e kisha ndru me pjesën tjetër të Gostivarit, si ta shoh nga një pjesë tjetër të Gostivarit. Nuk dhe e ndroja me ndonjë vend tjetër, për në artistët çdo lëvizje është një lloj stimuli për të krijuar sa më tepër. Mirë po, nuk do të thoja që e kishe dashur ta ndroja me dikë tjetër. Me asnjë qytet, a? Thuaj jam qendroj besnik Gostivarit. Stoik deri në fund. Po, stoik deri në fund. Po më thuaj çfarë të pëlqen më shumë në Gostivar? Në fakt gjitha këto karakteristika të veçanta nga tradita, nga e kaluara, do më thënë, që nga fëmiria e jonë, gjitha ato janë pjesë të cilat e veqojnë Gostivarin nga vëndet tjera. Sidomos ne si krijues figurativ, do më thënë, e shohim në të ndëvështrim tjetër, edhe andaj edhe veprat tona, do më thënë, krimet artistike, krye këput janë nga ato copza të traditës, duke i aplikuar dhe më thënë në dek të ndryshme dhe në teknikat të ndryshme të artit edhe pastaj normalisht duke pritur ato komentet apo pëlqimet e para nga publiku qofti vendit apo edhe më djotë. Burhan, faleminderit shumë që ishe pjesë e emisionit Një kafe me mamën, nëse këtë është diçka për fund? Për fund do doja ku është kafja. Kafja? Ashtë e ka emnin, po është vape madhe, më kafja nuk më pjetë edhe kam dalë në natyrë. Ujtë fëtot vardarit. Ujtë fëtot vardarit edhe mund të pim dhe një langë freskus. Falenderit. Falenderit.